Mirë se vini në Ditari në orës 13 në A2 CNN, pas pak minutash do të ndiqni. 985 milion euro është fatura e dëmeve nga tërmeti 26 nëntorit, por për procesin e rimëkëmbjes së Shqipërisë do t'i duan pak më shumë se 1 miliard euro. Për këtë faturë financiare, Shqipëria do t'i drejtohet konferencës së donatorëve që mbahet në 17 shkurt në Bruksel. Të tjerë persona në Durrës të përfshirë në ngjarje kriminale janë vënë sot në shënjestrën e operacionit Forca e Ligjit. Këtë herë, ultimatum për justifikimin e pasurisë i është dhënë Dashamir Gjokës, Emiliano Hajrit dhe kushëririt të tij Edlir Hajri. Komisioni Europian prezantoi metodologjinë e re për zgjerimin. Dokumenti i komisionerit Varheli parashikon ndërprerje të negociatave nëse reformat nuk ecin sipas udhërfyesit dhe ndikim të vendeve anëtare në raportet vjetore të progresit. Ju përshëndes sërish të nderuar shikues, mbetemi në transmetim të drejtë për drejtë në ekranin e A2 CNN, ku pas pak do të merrni raportime nga tereni, biseda në studio dhe të gjitha përmbledhjet informative për zhvillimet nga aktualiteti i ditës dhe jo vetëm si këto. Rikthehen rreshjet e dëborës në vend e bashkë me to dhe ulja e temperaturave nga të dhënat e deritanishme. Vështirësi në qarkullim kanë hasur në zonat rurale në veri dhe juglindje të vendit, ndërsa akset nacionale janë të kalueshme normalisht. Presidenti Amerikan mbajti fjalimin tradicional mbi gjendjen e vendit një ditë para se Senati të votojë për shkarkimin ose jo të tij. Në një klim të tensionuar, Trump refuzoi të jap dorën zyrtares më të lartë demokrate, Nancy Pelosi. Kjo e fundit grisi një kopje të fjalimit të Trump. Ekipi Goga Basket është fituesi më i ri i Kupës së Shqipërisë në basketbol për meshkuj. Shkodranët tregua një formë të mirë dhe në një moment arritën deri në 12 pikë diferencë përballë rivalëve. Qeveria shqiptare ka tashmë faturën financiare të dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit. Sipas ministrit Bledi Çuçi, 985 milion euro është fatura, por për procesin e rimëkëmbjes, Shqipërisë do t'i duan 1 miliard euro. Me këtë faturë financiare, Shqipëria do t'i drejtohet konferencës së donatorëve që mbahet në 17 shkurt në Bruksel. Po në kohë rekord u bë verifikimi i mbi 50.000 ndërtesave, të cilat përbëjnë 80% të totalit të objekteve të dëmtuara nga tërmeti, si dhe u verifikuan 100% të gjitha ndërtesat me rrezikshmëri të lartë. Gjithashtu, një ndihmë të pakursyer dhan edhe kryebashkiakët dhe paralelisht me këtë proces janë zhvilluar dhe 4 anketa në 3 qarqe për të evidentuar pasojat socioekonomike të familjeve dhe bizneset. Ekspertët që janë angazhuar në këtë proces në bazë të metodologjisë së gjithë pranuar kanë vlerësuar dëme dhe humbje në shumën prej 985 milion e 74.906 euro. Megjithatë, kur vjen fjala tek vlerat financiare, të cilat do t'i shpjegojë më mirë ekspertja Sonja Rodriguez, vlen theksohet se ky dokument nuk është shterrues dhe do të shërbejë si udhërrëfyes për programin e rindërtimit. Forca e Ligjit kërkoi plotësimin e 3 formularëve të tjerë në qytetin e Durrësit. Dashamir Gjoka, i dënuar më parë në Itali, Emiliano dhe Edlir Hysenaj, të përfshirë në trafikun e kokainës, duhet të provojnë burimin e të ardhurave të tyre. Operacioni Forca e Ligjit njoftoi se 3 personave në Durrës ju dërgua formulari për deklarimin e pasurisë. Sipas njësisë operacionale, ata janë Dashamir Gjoka, Emiliano Hysenaj dhe kushëriri i tij Edlir Hysenaj. OFL sapo i ka nisur kërkesat me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë shtetëse. Dashamir G me banim në Durrës
pasi rezultoni dënuar në Itali për veprën penale trafikim i qenieve njerëzore. Emiliano H. me banim në Durrës, pasi rezultoni dënuar në Gjermani për trafikim narkotikësh dhe pastrim parash. Edlir H. banues në Durrës, në lidhje familjare me Emiliano H., pasi dyshohet se gëzon pasuri të përjardhura nga krimi. Në vitin 2017, Prokuroria e Krimeve të Rënda në bazë të ligjit antimafia vendosi sekuestron e rreth 200 milion lekëve pasuri toke truall ndaj Dashamir Gjokës. Ai ishte dënuar nga gjykata e Apelit në Milano në datën 2 nëntor të vitit 2007 me 10 vite e 6 muaj burg për shfrytëzim prostitucioni. Emiliano Hysejnaj u arrestua në Gjermani në vitin 2018 së bashku me 12 shqiptar të tjerë me 1.8 ton kokainë që kapte vlerën e rreth 400 milion eurove në treg. Flamur Noka nga selia e Partisë Demokratike e quajti operacionin Forca e Ligjit si një turizëm policor. Sipas Nokës, forcat operacionale duhet të hetojnë edhe miqtë e vëllait të kryeministrit Rama. Vend të shohut qesharak dhe turizmit policor nga një qytet në tjetrin, e ashtu quajtura Forca e Ligjit mund të bëte shumë punë në Tiranë me trafikante drogës në miqësi dhe në biznes me vllain e kryeministrit. Pasurit e Ermal Hoxhës, bashkëpunëtorit të Olçi Ramës për ngritjen e laboratorit të kokainës në Xibrak, nuk duhet të mbeten të paprekshme. Financieri i grupit të strukturuar kriminal, që me njëherë pas ardhjes në pushtet të Edi Ramës, ngriti laboratorin e parë të kokainës në Shqipëri, nuk duhet të ketë mbrojtjen e Edi Ramës dhe të ligjeve që bën Edi Rama. Ndërsa i ftuar në A2CNN, avokati Sejmir Vishaj vlerësoi presionin që krijoi akti normativ në vendosjen e afateve për justifikimin e pasurisë. Megjithatë, Vishaj nënvizon se për vendimin final duhen prova dhe jo vetëm veprime policore. Nga ana tjetër, avokati deklaron se dhe politikanët duhet të vijnë para përgjegjësisë për justifikimin e pasurisë së tyre. Presionin që shkaktoi dalja e aktit normativ duhet të përgëzuar. Duhet përgëzuar sepse këtë lloj presioni, sado që në mënyrë të lishëm ta jap efektin gjykata ose prokuroria, do të dojë kohë, sepse ne kemi kohën tonë gjatë një çështje ku shkon kërkesa për gjykim apo gjykimi, po është relativisht e gjatë sepse prokuroria dhe gjykata ngarkojnë personin e dyshuar me barën e provës dhe ai e shtyn për pambarimisht në mënyrë për të gjetur një shtek për të humbur afatet ligjore. Kurse aktualisht kjo akt normativ ka një kohë të përcaktuar, që do të thotë 48 orë ka drejtori i përgjithshëm, ja përcjell prokurorit, i cili brenda 15 ditë duhet të drejtojë gjykatës. Dhe gjykata për 15 ditë nëse nuk shprehet, vendosja sekuestrës nga ana e drejtorit është e mbaruar. Pra në këtë moment e kufizojmë gjithë këtë qasje, duke mos i dhënë mundësi vetë organeve procedues apo organit të gjykatës të kalojë jashtë afatit, sepse të gjitha veprimet që kryen drejtori i policisë nuk marrin vlerë procedurale nëse nga ana e prokurorisë nuk regjistrohet një procedim. Pra, është prokurori ai që e vlerëson që këto veprime kanë elemente të ndonjë vepre penale apo jo. Sado veprime, sado sekuestrime të ketë kryer policia mbi bazë informacioni, sepse policia vepron me informacion, ne në jurisprudencë kemi provën. Prova është e artë për neve. A mund të ishte për shembull në qendër të këtij operacioni edhe politikanë të cilët kanë pasuri të pa justifikuara, të cilët e dim se sa rrok kanë dhe e dim se si jetojnë dhe çfarë pasuri kanë. A mundet drejtori i policisë të sekuestrojë ndonjë dyshim që mund të ketë në pasuritë e paluajtshme të ministrit Lleshi? Jemi në Shqipëri, duhet ta pranojmë. Është njësoj që të jetë Lul Basha nesër ministri brëndshëm edhe të jetojë Sali Berisha. Kështu do të funksionojë. Nuk mundet, nuk e kemi atë kurajo neve. Ne jemi periudhë tranzicioni që vetëm shpikim, por në mënyra selektive ne nuk na shpëton. Ne do të ngjallim shpresë te qytetari nëse kjo goditje mos fillonte në Shkodër, kjo goditje mos filloi në Shijak, po të fillonte këtu, në Tiranë. Nuk është se Tirana është qyteti më i pastër, dhe rrethet pasandaj janë. Është pikërisht Tirana, zullumi për cilat përgatitet çdo gjë.
E ne edhe për pak minuta në studion e Ditarit do të mbetemi në po të njëjtën temë diskutimi me zonjën Klotilda Ferrati, jo vetëm deputete e Partisë Socialiste, por edhe juriste me profesion për të na thënë edhe anën ligjore të kësaj nisme. Mirë se vini. Mirë se u gjeta. Zonja Ferrati, një akt i ri normativ i cili natyrisht ka provokuar zhurmë këtë radhë. A mund të më thoni cilat janë risit nga segmenti juridik që sjell ky akt normativ kur flasim për luftën kundër krimit, korrupsionit dhe terrorizmit kësaj radhe? Akti normativ është një ndërhyrje emergjence për të ashpërsuar luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, por edhe terrorizmit, dhe këto janë masa të cilat në fakt nuk janë të panjohura për legjislacionin shqiptar, por ky është një ligj me efekt të përkohshëm, duke parë se interesi publik për të goditur ashpërsisht këto fenomene është tashmë një nevojë për interesin kombëtar, pra që të ashpërsohet si luftë, dhe për këtë arsye akti normativ, i cili nuk bie ndesh me asnjë legjislacion, apo duke filluar që nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë në vendin tonë, thjesht jep mekanizma për disa masa specifike, konkrete, për të gjithë ato eksponent të cilët dyshohen se kanë vënë pasuri të palishme ose me pasuri të palishme nga aktivitetet kriminale, përpiqen të ashtojnë atë, duke ndikuar gjithashtu në rritjen e kriminalitetit, si dhe në luftën, si dhe pengojnë luftën kundër terrorizmit. Përse duhej një akt normativ që me gjas shton kompetencat e policisë pra forcave të rendit që tashmë i quajmë OFL, dhe duket sikur mbi vendos ato të drejtësisë edhe me ministrin e Brendshëm dhe disa struktura të tjera. Kush e ka penguar policinë e shtetit deri më sot të referojë rastet e organet e drejtësisë? Në fakt, mbivendosje nga ana ligjore nuk kemi. Kemi masa të shtuara brenda kompetencave të organeve legjislatuese, siç është një nga këto policia e shtetit. Masat lehtësojnë procedurat të policisë, shkurtojnë afate dhe i japin mjete ligjore në duar që raste emergjente të veprimtarive kriminale dhe të pasojave kryesisht veprimtarive kriminale të bien në rrjetën e organeve legjislatuese gjithmonë, pra të policisë apo të organeve të tjera, gjithmonë duke dhënë garancitë që në fund është prokurori dhe gjykata, cilët o e vënë në lëvizje një kërkesë ose gjykata kryesisht vendos mbi masat e caktuara. Kryesisht masat që kanë krijuar më shumë probleme janë masat parandaluese ekonomike. Janë dy lloje masash që jepen ligj, janë masa parandaluese personale dhe masa parandaluese ekonomike. Të dyja llojet e masave janë të tilla që vënë menjëherë në lëvizje organet e policisë apo organet e tjera legjislatuese për të identifikuar rastet, për t'i sekuestruar ato në mënyrë që të mos kemi asnjë humbje kohe për të dalë tek faktet e vërteta, të cilat mund të përbëjnë rast për ndjekje penale, dhe gjithë teoria dhe qëllimi është nuk i vjen ndesh ndonjë filozofie për zbatimin apo forcimin e zbatimit të ligjit, por zbatohet dhe në Shqipëri dhe në gjithë botën dhe niset nga fakti i ndiqparan. Natyrisht, pra, korniza ligjore ekziston në çdo shtet dhe pothuaj në çdo kushtetut. Pra, asgjë nuk i pengon autoritetet që nëse kanë vullnetin ta çojnë këtë mision deri në fund. Nga ana tjetër, nëse flasim për masa parandaluese, të dytat të karakterit ekonomik që janë dhe më delikate, flasim për pronat, flasim për sekuestrim pasurisë, a mund të ketë rrezik se cënohet e drejta e subjekteve, cënohen lirit themelore të njeriut? Subjektet kanë të drejtën e kundërshtimit të masave në gjykat. Pra, garancitë ligjore janë dhënë subjekteve dhe do të jetë në fund gjykata ajo që do të vendosë. Masat po them janë parandaluese, pra që bëhen menjëherë të ekzekutueshme, por ka garanci që gjykata i gjykon. Gjithsesi, më duhet t'ju them që ne kemi pasur problematika në këtë sektor, duke u nisur nga fakti që shumë vendimet gjykatave kanë qenë gjysmake. Çka do të thotë? Janë dënuar element të caktuar të krimit me vendime me burgim, duke u marrë vetëm me subjektin dhe pa u dhënë vendim në lidhje me pasurinë e palishme. Pra ideja është që një person që ka kryer kundërlishmëri në këto fusha kaq të rënda në fakt që dëmtojnë interesin publik, jetën apo shëndetin e njerëzve, me disa vite burg kanë kaluar lumin dhe ndërkohë vazhdojnë mbasi dalin nga burgu të gëzojnë pasuri të cilat janë vënë në një mënyrë të palishme. Duket se meraku i Partisë Socialiste e majorancës është drejtësia, për cilën ju thoni se ka qenë jo transparente dhe shpesh ka dhënë edhe vendimet jo durat ose me dëm edhe në interesin publik. Pa diskutim një pjesë e madhe ka lindur nga dosjet nësitar të prokurorisë dhe nga vendimet gjysmake të gjykatave. Prandaj flasim për mbivendosje. A ka një vetting ndërkohë? Përse duhet një masë mbivendosur? Jo, mos t'i ngatrojmë. Vettingu është një tjetër çështje. Vettingu ka të bëjë me a ka të bëjë pikërisht me këto kritere, pasurinë, integritetin, profesionalizmin. Vettingu në sistemin e drejtësisë ka të bëjë me faktin e
verifikimit të individëve që japin shërbimet e drejtësisë për të dalë në fund në një trup gjyqësore apo të prokurorisë, të cilët kanë integritetin më të lartë dhe gëzojnë besimin e publikut sepse kanë kaluar një sit siç të gjithë e dimë që quhet sita e vettingut. Ndërsa këto masa kanë të bëjnë me ashpërsimin e luftës kundër krimit të organizuar, kriminalitetit në fushën e terrorizmit apo financimeve të palishme nga aktivitetet kriminale, dhe duhet t'i ndajmë në fusha, ama nuk përjashtojnë njëra tjetrën, edhe masat parandaluese, të cilat në fakt ushtrojnë ndaj subjekteve të përcaktuara në aktin normativ, parashikojnë hetime të organeve të caktuara. Nëse gjatë hetimeve mund të dalin element të tjerë, të cilët implikojnë qofshin persona të sistemit të drejtësisë, qofshin persona të politikës, askush nuk i shpëton kësaj site. Sepse nuk mund të harrojmë, sepse kryeministri kur foli për herë të parë për nismën që bëri zhurmë anti-KÇK, përmendi pikërisht prokurorët dhe gjyqtarët me cilët ishte i pakënaqur dhe i quajti vendime skandaloze. Nëse keni dëgjuar kryeministrin sakt, i është referuar paketës anti-KÇK. Po, që nuk është i përfshirë tek akti normativ. Nuk është vetëm akti normativ, pra akti normativ nuk e përjashton përgjegjësinë e askujt i cili në hetime të caktuara mund të verifikohet edhe as kjo kategori nuk mund përjashtohet. Sigurisht askush, të gjithë janë barabartë para ligjit. Pra nëse niset hetimi për një çështje të caktuar për ata që janë subjektet ligjit që kanë qenë të dënuar ose që janë në hetim, por gjatë hetimeve apo gjatë verifikimeve, nëse rezulton se qytetarë të tjerë që nuk janë në ato subjekte për cilat nis aplikimi i masave parandaluese sipas aktit normativ, por që ka fakte që mund të kenë lidhje apo implikime, patjetër që ky është një moment për të nisur verifikime dhe për subjekte të tjera. Pra qytetarët janë gjithë barabartë, edhe politikanë, nuk përjashtohen. edhe ata të sistemit Pjesë e këtij akti janë normativ nuk janë gjyqtarët dhe prokurorët aktualisht dhe zoti Shameti ka pasur një propozim në këtë drejtim. Për kreun e ILD-s, i cili ndoshta do duhet të kishte një lloj kontrolli ose monitorimi më të rreptë mbi njerëzit e drejtësisë. A do duhet që ky akt normativ të kishte edhe këtë lloj amendimi? Kemi tashmë, siç u thash, paketa KÇK, nëse e quajmë për ta kuptuar publiku, nuk është vetëm akti normativ, është edhe një ligj tjetër i cili prek ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve, ku janë parashikuar disa mekanizma ligjor të zbatueshme nga ana e inspektorit të lartë të drejtësisë dhe më pas nga këshillat përkatës, ai i gjyqësorit dhe ai i prokurorisë, për rastet e flagrancës, për rastet kur kemi situata që diskreditohet rënd figura e magjistratit, ku parashikohet edhe masa e pezullimit nga detyra deri në përfundim të procedimit disiplinor që mund të hapet nga një gjyqtari për fakte të caktuara. Pra, të para së bashku, këto janë të gjitha lëvizje të majorancës që jo vetëm i shërbejnë drejtësisë në vend dhe interesit publik, por synojnë të kemi një le të themi ndërhyrje të harmonizuar të gjithë legjislacionit vendas dhe për t'i dhënë mjete ligjore në duar të gjitha organeve ligjzbatuese dhe organeve të shtetit që të gjitha fenomenet negative të cilat e kanë lënë mbrapa jo vetëm zhvillimin ekonomik të vendit, por edhe kanë ushqyer kulturën e pantëshkurshmërisë të evitohen dhe të mbyllen. Pra, a më themi se do të ketë nisma të tjera ligjore plotësuese që do ta finalizonin këto operacion të anti-KÇK-s? Nismat janë tashmë në kuvend, brenda disa ditëve do të miratohet edhe ligji për të cilin sapo ju fola, dhe ky është një plotësim. Sigurisht ne nuk do të rreshtim së pari të gjitha mundësitë se si ta ashpërsojmë dhe ta godasim luftën kundër krimit të organizuar, terrorizmit, sigurisht dhe luftën kundër korrupsionit, sepse janë detyra të cilat i takojnë majorancës t'i bëjë dhe në fakt janë përgjegjësi që e kemi marrë përpara popullit shqiptar për t'i ndjekur dhe ne do t'i çojmë deri në fund. E fundit që do doja t'ju thosha dhe është e rëndësishme, ka të bëjë me faktin që të gjitha këto lëvizje apo ndërhyrje që majoranca është duke bërë janë të rakorduara me partnerët ndërkombëtar. Për të kuptuar qytetarët që ne nuk jemi duke shpikur mekanizma të rinj që nuk ekzistojnë në ndonjë vend të botës. Ka konventa ndërkombëtare, ka marrëveshje ndërkombëtare në cilat Shqipëria është palë, ka ekspertizë në këtë vend që ndihmojnë organet ligjzbatuese dhe organet e drejtësisë për t'i zbatuar më në fund, ashtu siç duhet, të gjitha këto lloj mekanizmash që garantojnë
që të pastrohet një herë mirë ky vend nga krimi i Ferrati, organizuar. mund të ketë një konsulencë me faktorin ndërkombëtar, por ka qenë SBA-ja ajo e cila me sa duket ju ka rikujtuar ose ka këmbgulur që kompetencat në këtë fushë ose vulën finale do duhet ta ketë SPAK, çka ndoshta na bën ta vëmë në dyshim nëse zbehet apo jo roli i SPAK-ut. Ky është shumë i rëndësishëm. Në fakt, është e kundërta e merakut që ju përcillni me pyetjen tuaj. Paketa akti normativ për cilin ne po flasim, që ka të bëjë me masat parandaluese personale dhe ekonomike, është në fakt një mekanizëm ligjor për forcimin e bashkëpunimit midis organeve ligjzbatuese dhe organeve të SPAK-ut. Në fund, për disa nga llojet e masave, është pikërisht prokuroria e SPAK-ut, gjykata e SPAK-ut që kanë fjalën e fundit dhe ndërveprimi midis organeve ligjzbatuese dhe OFL-s, pra që është tashmë edhe struktura kryesore kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, i cili është institucionalizuar me akti normativ, sepse deri dje ka qenë një organ ndër institucional, sot është bërë tashmë një organ i sankcionuar në ligj, dhe gjithashtu dhe të mekanizmat e tjerë të bashkëpunimit me organet e SPAK-ut ose prokurorisë dhe gjykatës speciale janë garanci në këtë akt, sepse duhet patjetër që të kemi një ndërveprim të institucioneve, sepse në fund, për këtë arsye dhe reforma në drejtësi ka si një prej elementeve më kryesor krijimin e gjykatave speciale kundër luftës ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar, dhe do duhet patjetër t'i pajisim me mjete dhe pa bashkëpunim midis organeve ligjzbatuese dhe këtyre organeve, pra prokurorisë së SPAK-ut, nuk mundet të dalin në dritë fakte të pamohueshme për të vënë përpara përgjegjësisë nëpërmjet gjykatave të SPAK-ut persona Por kjo asesi të cënojnë punën ose të mbivendosin kompetencat e njëra tjetrës. Nëse, për të mos hyrë në detaje teknike, nëse e lexoni me kujdes aktin normativ, do ta shihni se sa herë flitet për çështje të cilat mund të jenë dhe kompetencë e gjykatave në momentin kur veprohet nga organet e policisë apo organet e tjera për masa personale apo ekonomike, dhe nëse këto çështje janë tashmë duke u gjykuar apo duke u hetuar nga organet sipas kodit procedurës penale apo ligjeve të posaçme, është gjithmonë procesi i cili ndodh në bazë të kodit procedurës penale ai që prevalon dhe pezullohet në një farë mënyrë veprimtaria në kuadër të aktit normativ, sepse duhet të përfundoj ajo që parashikohet në kodin e procedurës penale si çështje për të mos i mbivendosur kompetencat dhe për të dhënë rëndësi sipas detyrimeve. Këtij momenti. Për fund, kalimi i këtij akti normativ anti-KÇK-s duket se ka furnizuar me më shumë karburant opozitën jashtë parlamentit, por edhe atë në parlament. Ka një lloj presionimi ndaj jush për atë që ndoshta anti-KÇK-ja duhet nisi nga radhët tuaja. A ka një gjast të tillë dhe a e ndjeni këtë presion të vazhdueshëm që u vjen orë pasore nga partitë opozitare? Kushdo që do ta lexojë me vëmendje dhe me dashamirësi dhe pa paragjykime akti normativ dhe çdo gjë tjetër të paketës anti-KÇK. Nëse ka në vullnetin e vet dhe në bindjen e vet të brendshme që në këtë vend duhet ta shpërsuar lufta kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit, pavarësisht se kush është subjekti përballë, qoftë politikan, qoftë gjyqtar, qoftë prokuror, qoftë një qytetar i thjeshtë, të gjithë trajtohen në mënyrë të barabartë, nuk do të ishte kundër. Pra, filtrat tuaja nuk zgjedhin. Dhe ky është momenti për të ndarë kush është pro prosperitetit të këtij vendi, i cili nuk mund të jetë i suksesshëm pa goditur krimin dhe pa goditur terrorizmin, pa goditur financimet e palishme, pa goditur korrupsionin, do të ishte jo kaq kundër në diskurse publike siç kanë dalë, sepse masat janë të drejta, nuk bie në kundërshtim me kushtetutën, janë masat forta, sigurisht. Duhet të jesh i guximshëm të marrësh ligje të tilla, sepse ke përballë komunitete të cilët nuk janë të pafuqishëm, të paktën ekonomikisht, nuk janë të palidhur me eksponentët politik nuk përjashtohen nga anti-KÇK-ja. Po ju them edhe një herë, subjektet e ligjit janë përcaktuar, bëhet fjalë për persona të dënuar apo në hetim brenda apo jashtë vendit, ama nëse gjatë proceseve të verifikimit, të investigimit ndodh që dalin fakte. Edhe shtetas për të cilet ka indicie ose fakte në kohën e verifikimit. Sigurisht, shtetasit, siç u thash edhe një herë, janë barabartë para ligjit. Ne nuk kemi bërë asnjë dallim në ligj që të ndajmë që nëse është një politikan apo jo, ka trajtim të veçantë. Të gjithë trajtohen njësoj. Urojmë të shohim frytet. Unë ju falenderoj për sqarimin që na solët në studio. Besoj frytet keni filluar të shihni që nga momenti kur akti normativ hyri në fuqi. Nga 31 janari deri më sot besoj se informacionet etapa e fundit do të jetë drejtësia, sepse kështu më siguruat dhe ju. Pa diskutim, ne përveç se jemi përpjekur të
përdori mekanizmat më efektiv që kanë përdorur vende të tjera të Bashkimit Evropian apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jemi kujdesur edhe që të mos mbivendosim dhe të garantojmë të drejtat që parashikon gjithë paketa e ligjeve të reformës në drejtësi dhe sigurisht pa kapërcyer Kushtetutën e Republikës. Faleminderit që ishit sot këtu. Ju falenderoj dhe. Të nderuar shikues, pak sekonda publicitet dhe rikthehemi sërish bashkë. Rreshtet e Borës që përfshin vendin ton ditën e sotme me sa duket kanë vështirësuar situatën në disa prej zonave të vendit ose në pjesën më të madhe të territorit, duke nisur nga veriu e deri në jug ku situata është predominante tashmë me rreshtet e Borës. Kemi pasur informacione që në orët e para të mëngjesit të gjitha akset nacionale janë të kalueshme dhe pa probleme, ndërkohë që autoriteti rrugor shqiptar tashmë është rikthyer në terren dhe po bën punën për të lehtësuar situatën në të gjitha vendet ku rreshtet e Borës kanë filluar që prej orëve të para të mëngjesit të sotëm. Zonat veriore dhe juglindore të vendit, si dhe lartësit mbi 300 metra mbi nivelin e detit, janë mbuluar nga rreshtet e Borës gjatë natës dhe mëngjesit të kësaj të mërkure. Rreshtet me të dendura kanë qenë në zonat rurale në veri të vendit, veçanërisht në qarqet e Kuksit dhe Dibrës, ku në disa zona trashësia e Borës ka shkuar nga 25 deri në 50 cm, si në Valbon, Qafshllak, Qafprush e të tjerë. Mjetet borpastruese kanë nisur punën që në orët e mbrëmjes së dieshme dhe situatë problematike janë hasur kryesisht në Qafa, ku ka patur grumbullime të Borës për shkak të erës së fortë. Nga raportimet rezulton se rrugët nacionale në veri janë të gjitha të kalueshme normalisht dhe po punohet për të mbajtur të hapura edhe rrugët rurale, ku nuk raportohen deri tani bllokime. E vetmja problematikë është mungesa e energjisë elektrike në disa fshatra për shkak të erës së fortë. Ndërkohë edhe në qarkun e Korçës ka patur rreshje bore, por pa krijuar probleme. Akset nacionale dhe në këto zonë janë të kalueshme normalisht, ndërsa rekomandohet përdorimi i zinxhirëve në akset që lidhin zonat rurale. Komisioneri për zgjerimin, Oliver Varheli, prezentoi metodologjinë e re për të çuar përpara procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Në fjalën e tij, Varheli theksoi se zgjerimi i BE-s është përparësi kryesore për Komisionin. Sot po propozojmë hapa konkret se si të përmirësojmë procesin e pranimit, tha Varheli, sipas të cilit qëllimi mbetet antarësimi i plot. Ai pohoi se Komisioni qëndron rekomandimit të fortë për të hapur negociatat e pranimit me Tiranën dhe Shkupin dhe së shpejti do të sigurojë një përditësim mbi përparimin e shënuar nga vendet. Në samitin e Zagrebit në maj, Komisioni do të paraqes një plan zhvillimi ekonomik dhe investimesh për rajonin, u shpreh Varheli. Në dokumentin e komisionerit për zgjerimin thuhet se pavarësisht se BE mbetet e përkushtuar për të pranuar në gjirin e saj shtetet e Ballkanit Perëndimor, i gjithë procesi i efektivitetit të negociatave duhet të përmirësohet më tej. Propozimi përfshin mundësinë e ndërprerjes së procesit të bisedimeve dhe kërkohet që masat ndëshkuese, në rast se procesi i reformave nuk ecën përpara ose bën hapa pas, të jenë të forta dhe proporcionale me esurinë e shteteve kandidate. Kontributi i shteteve anëtare do të jetë sistematik dhe ato do të dërgojnë në terren ekspertët e tyre për monitorim. Është momenti t'ju rikthehemi zhvillimeve politike në Kosovë, nga ande vijnë lajme të mira, ndërkohë ditën e sotme ne do të diskutojmë me politologun që sapo ka mbërritur nga Prishtina, zotin Nexhmedin Spahiu. Mirëdita dhe mirë se erdhe, zoti Spahiu. Me lajme të mira vinin nga Kosova, pas 4 muajsh tashmë keni fytyrën e re të qeverisë, koalicionin e ri qeverisës. Çfarë ju thon dy subjektet që e kanë marrë në dorë qeverisjen Kosovë, Vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike e Kosovës? Po shpresoj që të jetë një ndryshim pozitiv, sigurisht që pas një qëndrimi të gjatë të partive që kanë dalë nga lufta për 20 vjet në pushtet, tani kemi një koalicion të partive cila meton të bëjë ndryshime. Sigurisht që ndryshimet nuk mund të jenë aq të mëdha sa pret publiku i gjerë, por gjithsesi besoj që do të jenë ndryshime pozitive. Kur më thoni ndryshimet nuk mund të jenë shumë të mëdha, pse keni këtë bindje dhe ku janë sfidat e këtij koalicioni? Po, ndryshimet nuk mund të jenë të mëdha për shkak se kjo kondicionohet nga zhvillimi i shoqërisë, dhe shoqëria nuk ndryshon brenda natës, si janë mekanizmat frenues që nuk lejojnë që shoqëria të shkojë shumë përpara. Madje në ndonjë rast aksidental kur një shoqëri merr një leadership të mençur në krye,
dhe ai sigurisht që e çon vendin përpara, por zakonisht pas një kohë vendi prap kthehet mbrapa, kthehet ritmeve. Shoqëria i ka ligjet e veta në bazë të cilave funksionon dhe hecen përpara. Nuk mund ta shtyjmë shumë përpara, po edhe nuk mund të ndalet në një vend. Kështu që besoj që ardhja e Albin Kurtit në krye të qeverisë do të kondicionojë një ndryshim goxha të madh të shoqërisë kosovare. Është e vërtet që disa standarde të cunguara, le të themi, imponohen edhe nga shoqëria, nga mendësia, nga kushtet dhe rrethanat aktuale, sidomos ato ekonomike në Kosovë, por a ka edhe një lloj kondicionimi pikërisht nga kjo aleancë e krijuar? U duk se kishte një mungesë besimi theksuar me lidhjen demokratike të Kosovës, a do të reflektohet kjo në punë, në praktikë? Jo, besoj kjo ka qenë më vështira, besoj ka kaluar. Pas kësaj besoj që do të ketë një entuziazëm, meqense ministrat të cilët janë zgjedhur në të qeverinë Kurti janë pothuajse sikur ti takonin një partie. Janë pjesa e vetëvendosjes, janë njerëz që janë më afër me LDK-n dhe pjesa e LDK-s janë njerëz që janë më afër me vetëvendosjen. Pra ka një harmonizim të figurave nga të dyja palët. Kështu që kjo imponon do të thosha një mirëkuptim më të madh në funksionimin e kësaj qeverie, por tani sa do të jenë të zonë që këtë t'i çojnë proceset e përpara, kjo është një çështje që varet nga zotësitë e tyre personale, por edhe profesionale, por edhe nga shoqëria. Zotë Spahiu, me qënë se jemi tek zotimet edhe ato që ata i kanë quajtur si programe të mëdha ambicioze, ju i njihni mirë njerëzit e klasën politike atje, si ju duken emrat e propozuar dhe tashmë të ulur në karriget e ministrive? Besoj për shembull tek Ministria e Mbrojtjes është njeriu më i qelluar që ka mund të jetë, do thotë nga kandidati i LDK-s Anton Çuni. Zoti Anton Çuni. Po, domethënë është njeri që vjen nga lufta, është domethënë nga kjo lufta që është bërë e vetmja betejë që në fakt në luftën e fundit që ka qenë një mend luftë, ka qenë ajo betejë e Kosharës dhe ai ka qenë një nga komandantët e betejës së Kosharës, kështu që edhe ministri paraprak ishte një tillë, ishte një koleg i tillë dhe kjo tregon vetë faktin që ai posa mori pranim dorëzimin e detyrës, po mendoj dorëzim pranimin e detyrës, po marrjen e postit, ai me njëherë i ofroi kolegut të tij që vjen nga partia opozitare, nga Aleanca për Rrëdhënien e Kosovës, që të jetë ish-ministër, të jetë këshilltar e tij. Pra, le themi që e kaluara e tij përkon me këtë fushë, pikërisht me Ministrinë e Mbrojtjes në Kosovë. Çfarë për emrat e tjera që vinë nga të dyja palët? Edhe emrat e tij, po mendoj tek Ministria e Arsimit është emëruar një zonjë e cila ka treguar sukses si ministre e ekonomisë, ka qenë Ezoja në atë punë, por që ajo nuk ka një reputacion si punëtor akademik, nuk është, domethënë në mes, unë besoj që këtu tek Ministria e Arsimit do duhet ishte dikush që ka një background dhe një autoritet në mes në botën akademike, në mënyrë që të bëjë reforma në arsim, për shkakun që arsimi është ajo ku Kosova qëllon më shumëti, vetë fakti që në rezultatet e PISA-s ne kemi qenë të tretët në botë për nga fund, po tregon se arsimi është në fund të Pra keni një vërejtje për këtë përzgjedhje në postin e ministres së arsimit? Po, sa mund të jetë menaxhere mirë, por besoj që për të bërë reformat e duara në arsim nuk mund ta bëjnë këtë punë vetëm këshilltarët. Ministri duhet të ketë një vizion se çfarë don të bëjmë arsimin dhe tek pastaj të zgjedhë këshilltarët e duhur. Po. Kështu që edhe duke mos qenë një emër i shquar, domethënë nga bota akademike, këtu çelon puna. Pastaj është puna tek te Ministria e Jashtme, ku Zoti Konjufsa, e cila është imponuar me vetë faktin që një herë u zgjodh kryetar parlamenti dhe ka qenë një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë Albin Kurtit. Kështu që zgjedhja e tij ministri i jashtëm në mënyrë pas që ai u detyruat të jepte dorëheqje nga kryetari i parlamentit e tjerë, ka qenë e imponuar nga kjo situatë. Mund të jetë imponuar, por a është e pranueshme? Por për mendimin tim nuk është njeriu i qelluar
për këtë post. Edhe LDK dhe vetëvendosje kanë pasur njerëz të cilët do të ishin shumë adapt në punën e ministrit të jashtëm se sa Zoti Konjufca. Po, Konjufca. Zoti Spaju, ka pas një shqetësim se vetëvendosja ka zgjedhur disa figura intelektuale për shërbyer në poste ministrore, por të cilët nuk kanë kredite elektorale, pra nuk janë të provuar në skenën politike. A qëndron? Përveç njërës, një ministret e cila është tërësisht e panjohur për publikun e gjerë, dhe kur ka qenë e panjohur për mua, besoj që ka qenë për shumicën absolute, edhe të aktivistëve të vetëvendosjes, që është zgjedhur ministre në zhvillimit ekonomik, apo nuk e di se si, për çështje ekonomike në fakt, të tjerët ka një background, për shembull Besnik Bislimi që është ministri i financave, ai është doktor i shkencave të ekonomisë dhe është një aktivist i hershëm i lëvizjes vetëvendosje, do të thonë që natyrshëm i ka takuar ky pozicion, ose për shembull zonja Albolena Xhiu, e cila edhe ka qenë aktiviste më besnike në fakt nga të Albin Kurtit në lëvizjen vetëvendosje dhe sigurisht që i takonte që të ishte në postin ku është emëruar, pastaj por edhe emrat e tjerë, edhe emrat e LDK-s janë poshtë njerëz, domethënë të cilat në një mënyrë qeveria si e tillë nuk është që për momentin nuk meriton më shumë kritikë se kaq. Jo, do të thosha që Albin Kurti ka bërë për zgjedhjen e duhur në fakt në kuadër të mundësive tash të cilat i imponojnë edhe rezultatet zgjedhore dhe edhe koalicioni. Kjo ka qenë maksimumi që mund të bëjnë në këto rrethana. Megjithatë, nuk mund të lë pa ju pyetur. Ajo çfarë mendoj është një vërejtje nga ana ime dhe që mendoj që ai ka bërë kompromis me luftën kundër korrupsionit në këtë rast, është numri i madh i ministrive dhe i zëvendësministrave, të cilët, sidomos zëvendësministrat, nuk bëjnë asnjë punë në qeverinë e Kosovës. Historikisht, domethënë që kur Kosova, pas luftës, Kosova ka formuar qeveri, roli i zëvendësministrit ka qenë një kote. Nëse ai zëvendësministri është i të njëjtës parti, nga është edhe i partisë tjetër nga është ministri, atëherë ministri nuk e lën atë që të veproj, sepse i zën gjithë hapësirën. Por ama ka pasur një reduktim të numrit të zëvendësministrave dhe ministrive. Po, patjetër. Po nëse është i të njëjtës parti, atëherë është akoma më keq sepse ka konkurrent brenda partisë dhe po ashtu nuk e lë të punoj. Domethënë që zëvendësministri është. Por a është ky një kompromis pothuajse i imponuar, domosdoshëm i zotit Kurti, sepse parullat e mëdha me të cilat u shfrytëzoi dhe doli gjatë fushatës elektorale duket se fillimisht i stepën partitë e vjetra politike, këto për luftimin e korrupsionit. Po, patjetër, po besoj këto që të ketë 33 zëvendësministra, domethënë ka qenë jo që Albin Kurti është i bindur që ata mund të kryejnë ndonjë punë, por për të shuar apetitet edhe të partisë, njerëzve të partisë vetë dhe të partisë aleate, për t'i rahatuar, domethënë disa. Natyrisht ai nuk u tregua kështu i pangopshëm si kryeministri parapraki, i cili bëri 80 zëvendësministra, 22 ministra tjerë, gjë që ishte bën të qeverinë e Kosovës më të madhe se qeveria e Kinit. Bëri atë që tha, bujar dhe jo shumë kërkues në këtë drejtim të apetiteve të veta. Megjithatë, jo deri në masën çfarë ka qenë e pritshme për një njeri që nuk është korruptuar deri më tani edhe që pretendon të jetë një luftëtar i pa kompromis kundër korrupsionit, sepse kjo domethënë rritja e numrit të njerë në 12 ministri, pastaj 15, pastaj numri i zëvendësministrave tjerë, nga 24 në 33, kjo tregon se ai veç po bën kompromise në luftën. Që vinë si rezultati i imponimit edhe të një pale të dytë. 2 pika të fundit për cilat ka kuriozitet. Është dialogu dhe vazhdimësia e dialogut me Serbin, ku zoti Kurti ka premtuar dhe është zotuar se do të ulet vetë në tryezën e dialogimit dhe përmirësimi ose jo i marrëdhënieve me palët shqiptare. Si e shihni zotin Kurti në perspektivë në këto 2 drejtime? Mendoj në raport me Beogradin
sigurisht që Albin Kurti do të jetë dialogus më serioz. Është më serioz për shkakun që ai di çfarë don edhe çfarë kërkon në këtë dhe natyrisht aty është Kosova në këtë dialog pa aleatët e vet nuk ka ndonjë fuqi që të imponojë Beogradit qoftë edhe një pazar për njohjen e pavarësisë së Kosovës. Sigurisht që Kosova duhet të jap diçka në këmbim të njohjes dhe detyra e klasës politike të Kosovës është që të jap sa më pak, që domthonë ta marrë me një çmim sa më të vogël pavarësinë dhe të natyrisht të bëjë aleatët e Kosovës që të bëjnë sa më shumë presion Beogradit në mënyrë që domthonë çmimi i Kosovës, që do ta ketë Kosova ose Kosoja të jetë më ulët. Pra, ulja e zotit Kurti në këtë tryezë është premtuese si fillim. Çfarë për relatat me Shqipërinë? Ja, për relatat me Shqipërinë mendoj që unë parashoj që do të ketë telashe për vetë faktin që sidomos nëse ai ka sukses në luftën kundër korrupsionit, atëherë kjo do të jetë një do të krijojë xhelozi në do të bëjë në sedër klasën politike në Shqipëri dhe pastaj kjo do të reflektohet edhe në raportet në mes të dy qeverive dhe dy vendeve edhe po mendoj një aspekt pozitiv do të jetë nëse Albin Kurti heq dorën nga ajo ideja për të bashkuar Kosovën me Shqipërinë e tjerë, kjo do të jenë raportet shumë të mira, nëse ai do të vazhdoj, domthonë do të punojë në këmbguljen për idenë e bashkimit. Për idenë e bashkimit, atëherë kjo do të sjellë telashe më të mëdha me klasën politike në Shqipëri dhe besoj do të jetë më keq për Kosovën për shkakun që ekzistenca e shtetit të Kosovës varet nga relacionet e mira me shtetet fqinj. Tani gjithë aleatët e Kosovës po përpiqen që të përmirësojnë marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë, që është po më kundërshtari i pavarësisë së saj e tjerë, dhe ato kanë arritur të imponojnë që Mali dhe Maqedonia të ketë relacione të mira qendrore me Kosovën. Dhe në rast të zamë që në rast se Albin Kurti acaron marrëdhëniet me Shqipërinë, që është një vend vëlla, një shtet vëlla për Kosovën, atëherë kjo është në dëm të rezultateve ndoshta. Po sigurisht që është në dëm të rezultateve të përgjithshme. Ne kemi parë domethënë që sidomos gjatë idesë së mini Schengenit, që ka qenë një qendrim komplet foshnjor i klasës politike në Kosovë, e cila refuzoja priori, madje refuzoja të vinte në Tiranë, dhe presidenti dhe kryeministri e tjerë në të bimin, po mendoj për të diskutuar këtë idenë e mini Schengenit, e cila nëse realizohet faktikisht e izolon Kosovën, dhe Kosova nuk guxon të ngelet jashtë, nuk guxon të vetëm të mallkojë Tiranën dhe të mjaftohet me kaq. Pra ndoshta duhet kishte kontributin me prezencë dhe vendimarrje. Po natyrisht që duhet të ishte edhe ishte një qendrim tërësisht i gabuar i gjithë klasës politike, më përjashtim të Albin Kurtit, i cili përdori një formulë që tha pse s'na pritni edhe ne, formimin e qeverisë së re. Formimin e qeverisë, që ishte një formulim kogja diplomatik, i pranueshëm karshi asaj çfarë bëri presidenti, kryeministri në detyra të tjera, domthonë edhe madje edhe kryetari i LDK-s, i cili përdori terma pejorativ, domthonë tani nuk të shohim, të presim për standardet e reja. Zoti Spahiu, unë ju falenderoj që sollët analizën nga Prishtina në studion e Ditarit këtu në ADC-n. Faleminderit. Ndërkohë ne rikthehemi bashkë me të tjera informacione. Bashkimi Evropian kërkon të mbrojë qytetarët e tij nga kanceri dhe synon që të rrisë taksat për alkoolin dhe duhanin. Brukseli do të ndërmarrë një plan të gjerë veprimi pas 2 konsultimeve publike. Bashkimi Evropian është gati të ndërmarrë masa të ashpra në mbrojtje të shëndetit të qytetarëve. Brukseli do të ekzaminojë rolin e taksimit për duhanin dhe alkoolin, reduktojë ekspozimin e substancave kancerogjene në vendet e punës dhe në ambientet publike për parandalimin e tumorëve. Gjithashtu do të rishikojë diagnozat e hershme dhe terapitë e reja, si dhe cilësinë e jetës së pacientëve.
Këto masa, mbi të cilat do të zhvillohet aksioni i Komisionit Evropian në luftën kundër tumorëve, u prezantuan së fundmi në Bruksel në konferencën e quajtur Evropa poshtë kancerin. Ekzekutivi i Unionit nisi 2 konsulta publike për të formuar një plan veprimi, shpjegoi presidentja Ursula von der Leyen. Konsultimi i parë do të jetë i hapur për të gjithë dhe do të zgjasë 12 javë, ndërsa i dyti do të zgjasë vetëm 4 javë dhe do të përqendrohet vetëm në synimet e planit të veprimit që prezantohet në fund të 2020-s. Dëshirojmë të dëgjojmë të gjithë ata që kanë një histori për të treguar, mjek dhe pacient, shkencëtar dhe shoqëri civile, theksoi von der Leyen, ndërsa në fund presidentja e Komisionit Evropian tha se kjo është një betejë që duhet fituar. 2 anije me gati 5.000 pasagjerë janë vënë në karantinë në Japoni dhe Hong Kong, mes frikës për përhapjen e koronavirusit. Të paktën 490 viktima në Kinë dhe rreth 24.000 persona tashmë të prekur. Të paktën 10 nga personat që gjenden në bordin anijes me turista ankoruar në portin e Yokohamas në Japoni kanë rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit. Mjeti lundrues me rreth 3.700 persona në bord u vendos nën karantinë pas pritjes së një pasagjeri të infektuar në Hong Kong. Numri i personave me koronavirus në anijen kroçer Diamond Princess mund të rritet pasi ende nuk janë kontrolluar të gjithë pasagjerët. Një tjetër anije me rreth 1.800 turistë është ankoruar në Hong Kong, ku po i nënshtrohet kontrolleve nga punonjës të shëndetësisë. Ndërkaq numri i viktimave të koronavirusit në Kinë është afruar 500-s, ndërsa rastet e prekura janë mbi 24.000. Komisioni Kombëtar i Shëndetësisë ka regjistruar 24.324 raste me virus nga secili rajon i Kinës, 3.219 prej të cilave janë kritike. Numri total i vdekjeve është 490, ndërsa të shëruarit janë 892. 2 viktima janë shënuar jashtë Kinës në Hong Kong dhe Filipina. Virusi është përhapur në 25 vende, duke nxitur evakuime masive. Franca dhe Britania e Madhe i kanë kërkuar qytetarëve të tyre të largohen nga vendi, ndërsa Gjermania u bën thirrje atyre të tregojnë kujdes. Organizata Botërore e Shëndetësisë njoftoi të martën se nuk ka ende një pandemi të koronavirusit, ndërsa kërkoi të refuzohen informacionet e pabaza lidhur me situatën. OBSH thekson se rastet jashtë Kinës janë të pakta dhe se do të arrijnë ta frenojnë përhapjen e virusit. Presidenti Amerikan mbajti fjalimin tradicional mbi gjendjen e vendit një ditë para se Senati të votojë për shkarkimin e tij. Në një klim të tensionuar, presidenti foli për arritjet e administratës dhe refuzoi të japë dorën zyrtares më të lartë demokrate Nancy Pelosi. Kjo e fundit grisi një kopje të fjalimit të Trump. Presidenti Amerikan Donald Trump mbajti fjalimin tradicional për gjendjen e vendit në një klim të tensionuar në Washington, një ditë para votimit në Senat për shkarkimin ose jo të tij. Por kreu i Shtëpisë së Bardhë përqendrua tek sukseset e administratës së tij, duke thënë se Shtetet e Bashkuara janë më të forta se kurrë. Tregu i vendeve të punës është rritur, varfëria po fundoset, krimi po bie, besimi po rikthehet dhe vendi ynë po lulëzon dhe po gëzon respekt të madh përsëri. Armiqtë e Amerikës janë në arati. Mirëqenia e Amerikës është në rritje dhe ardhmja e Amerikës është e shkëlqyer. Ligjvënësit republikan thërrisnin edhe 4 vite të tjera, ndërsa përçarjet me demokratët ishin më të dukshme se kurrë. Në përballjen e parë me zyrtaren më të lartë demokrate dhe kritiken e tij më të zëshme Nancy Pelosi, Trump refuzoi të jepte asaj dorën, ndërsa i drejtohej podiumit për fjalimin e shumëpritur, ndërsa kryetaria e Dhomës së Përfaqësuesve grisi një kopje të fjalimit të presidentit në fund të fjalës së tij. Kur presidenti akuzoi demokratët se kishin planifikuar të detyronin taksapaguesit amerikan, të siguronin kujdes shëndetësor falas emigrantëve pa dokumenta, Pelosi u pa duke thënë disa herë, nuk është e vërtet. E megjithatë ajo e duar trokiti presidentin, kur ai foli për investimet në infrastrukturë dhe kur prezantoi të ftuarin e tij, liderin e opozitës venezuelane Juan Guaido. Në një sulm të qartë ndaj paraardhësit të tij Barack Obama, Trump u shpreh: Në vetëm 3 vjet ne përmbysëm mentalitetin e dobësimit ekonomik dhe refuzuam të kurrjen e fatit të Amerikës. Po bëjmë përpara në hapa të paimagjinueshëm. Trump foli gjithashtu për politikat tregtare që sipas tij po e forcojnë Amerikën, përmendi rritjen e kontributeve të aleatëve ndaj NATO-s,
dhe tha se 100% e kalifatit të shtetit islamik ishte shkatëruar. Ekipi Goga Basket është fituesi më i ri i Kupës së Shqipërisë në basketbol për meshkuj. Goga Basket ja ka arritur të fitojë dhe trofeun e dytë më të rëndësishëm në basketbolin e meshkujve, duke mundur në finale Vllaznin me rezultatin 80-70. Shkodranët tregua një formë të mirë dhe në një moment arritën deri në 12 pikë diferencë përballë rivalëve të tyre, por lodhja një natë më parë në gjysmëfinalen ndaj Teutës u duk qartë tek basketbollistët kuqe-blu, që nuk mundën të mbanin të njëjtin ritëm deri në fund. Si rjedhoi pas fitimit të kampionatit për herë të parë gjatë sezonit të kaluar, Goga Basket shkruan historinë duke rrëmbyer për herë të parë edhe trofeun e Kupës së Shqipërisë. Dhe kështu ne kemi mbërritur në fund të ditarit të kësaj dreke. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Bashkë ndajemi këtu për sot dhe ritakohemi nesër. Ju vazhdoni që ndroni me A2CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.